herë në ka ardhë denoncim tek emisioni jonë, tek gjatët. Po, të kuptoj. Dhe sa na solën denoncimin e erdhëm më një herë këtu. Është shumë shqetësuese. Këtu kalon linja kryesore, edhe si zhdukut ashtë e amortizume. Si këtu, ka pasur edhe rrjedhje sipër, edhe po i kanë eliminuar, rrjedhje sipër i kanë eliminuar, kuse këtu. Duke se kanë neglizhuar. Palsho e ujit dashove në defekt. Ora shënon 4:02 minuta. Uji u lëshua për qytetin e Milotit. Po qa e deli kanalit, ka rrezik që të përmbyten stallat edhe depot. Lerini prova shok. Të gjithë rëmbeni nga i vegjlet në gjithë emisipër në kanal. Si që shikojmë, këtu është kjo gropa ku tregon se uji rrjedh dhe tubi nën tokë është i amortizuar. Nga këtu, e deri poshtë, ky ujë shkon dëm. Po të shikojmë. Thellësia ujit shkon deri këtu. I gjithë ky ujë shkon dëm dhe kjo rrjedhë e ujit ndodh 2 herë në ditë. Tani le të ndjekim me kujdes rrjedhën e ujit dhe deri ku përfundon. Vazhdon këtu. Rrjedh. Vazhdojmë. Që hapet dhe në kraun tjetër. Bën dy pellgje të tjera. Mos bëni alarm, Skaj. Dolik. Uji vazhdon. Edhe këtu prap është goxha e thellë. Po të vërem diçka, këtu është bërë një barrier e hollë betone në formë harku tek ky kanali për të ndryshuar rrjedhën e ujit që të derdhet në kanal. Por kjo nuk mund të shpëtojë dot kurrësi gjithë këtë rrjedh të ujit, pasi është dhe pak rrugë pjerrët. Pra uji vazhdon të tejkalojë këtë barrierën dhe vazhdon deri në fund të rrugës. Këtu është një tubë qeliku, fit 200, është magistrali kryesor që furnizon nga pompa në depon e ujit. Normalisht këtu vjen me orar, se për 5 orë mushet depo dhe kjo fiket. Është një tubë të amortizuar, sepse në kërë është bën ujësillë siri këtu në Milot, rriti kryesor nuk është prekur fare nga firma, vetëm rriti shpërndarës. Defekte ka pas, kemi ndërhyjm bi 5-6 herë këtu, kemi edhe banorë që janë në dëshmitarë, shpresojmë që ne do të rregullojmë shpejt këtë tub. Them që në mund dhjetorën, mund janara, nuk e zema gjatë. Atëherë, me ndërhyrjen e fundit, do rregullohet plotësisht apo prap pjesë-pjesë? Ne mendojmë që në kryqëzimin poshtë ambulancës dhe direkt e këto familjarët këtu sipër, mendojmë që ta zëvendësojmë komplet si linjë. Me ndërhyrjen e drejtorisë madhe në Lezhë, patjetër se do ta bëjmë zëvendësimin e linjës, sepse shqetësim është, kuptohet se është shqetësim. Megjithatë, ne do ndërhyjmë po prap për defektin, për me e bon si defekt, do ndërhyjmë, por nuk është zgjidhje. Zgjidhja kësaj është vetëm me bon zëvendësimin e linjës. Deri më sot, pse nuk është ndërhyrë që të rregullohet i gjithë tubi nga fillimi? Po, këto janë projekte të qeverisë, edhe kur është bën rrjeti shpërndarës, është bën vetëm thjesht rrjeti shpërndarës, duke qujt nga depozita dhe për çdo familje, me maca me gjitha në rregull, konform tana kushteve teknike. Ndërsa në rrjetin kryesor nuk është ndërhyrë, që të thotë magistrali kryesor nuk është ndërhyrë fare. Atëherë këto janë me projekte, këto janë me investime, këto janë. Domethënë, kjo rruga këtu ka gati 20 vite me atë tub dhe po, nuk ka rënë asnjëherë projekti. Jo, ka shumë më përpara se 20 vjet. Okay. Kjo ka 40 vjet, 50 vjet që është vendosur ky tubi. I erdhi dita më në fund. I erdhi dita tash se kjo do të bëhet, okay. Patjetër. Okay.